Jemi gati tani për të zhvilluar edhe bisedën e tretë dhe të fundit për ditën e sotme. Do të flasim për të drejtën pronësore dhe dhuna në familje, cila është një fushatë që tashmë është aktive dhe për të na treguar më shumë rreth qëllimit të kësaj fushate dhe mënyrës se si është të menduar që të punohet të kjo fushatë. Kam në studio Kiara Tagliani, cila është kryetare për çështje gjinore në EULEX dhe Adelina Eminin nga Forumi për Leadership dhe Diplomaci. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne. Hello. Good morning. Faleminderit. Nice to have you here. Thank you. Pra do të flasim sa i përket kësaj fushate, pra të drejtat pronësore dhe dhuna në familje. Ndoshta do të nisim pikrisht prej titullit. Pse jam zgjedhur këto dy tema të trajtohen brenda kësaj fushate? Thank you. We decided to address ne kemi vendosër që të trajtojmë ndër lidhjen e qasjes për të drejtat punësore dhe të drejtën për tokë dhe mbrojtjen e viktimave të dhunës në familje. Arsyeja është se shpesh gratë ja bëjnë pyetjen vetes ku të shkoj dhe kjo shpesh bëhet vendimtare në mundësinë e tyre që të largohen prej marrëdhënieve abuzive. Gëzimi i qasjes efektive në pronë dhe tokë do të shërbej si formë e mbrojtjes dhe e parandalimit të dhunës së mëtejme. Dhe për këtë është gjithnjë e rëndësishme kur flasim për dhunën në familje dhe format e tjera të dhunës gjinore, të shohim se si ato ndërlidhen me aspektet e tjera. Dhe gëzimi efektiv për të drejtën për tokë krijon barazi gjinore dhe qasje e barabart na lejon që të largojmë disbalancin e ekzistues të barazisë gjinore dhe kjo është mënyra se si kjo ndërlidhet. Ju ftuat si ishte roli i forumit. Si bashkëthemëluese, fillimisht faleminderit për ftesën, është kënaqësi çdo herë të jem në emisionin tuaj dhe të gjithë shikuesit që po na ndjekin. Si bashkëthemëluese e Akademisë për Leadership dhe Diplomaci, ne së bashku me mbështetje të misionit e ULEX-it, kemi filluar fushatën, apo më mirë të themi një projekt, sepse dje ishte lansimi i kësaj fushatën në kuadër të 16 ditëve të aktivizmit për të drejtat punësore dhe gjithashtu dhunën në familje. Projekti do të zgjas 5 muaj. Ideja e gjithë këti projektit është sigurisht që të informohen, të bedisohen, po njëkohësisht edhe të sjellim, do më thënë, përmes aktiviteteve, përmes debateve, përmes konferencave, të ndërgjithsohen të gratë dhe vajzat e reja e lidhur me të drejtën e tyre pronësore. Do më thënë, kemi pas, ka qenë një hapja e konferences dhe mund të them lirisht që ishte një event i jashtëzakonshëm, duke falënderuar për një punë dhe bashkëpunim të jashtëzakonshëm të gjithë pjestarët e misionit e ULEX-it. Tiara, që është këshiltare për barazi gjinore, ka kontribuar jashtëzakonisht shumë në këtë lansim. Njëkohësisht, shkelqësia e saj, zonja presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, po ashtu ishte pranishme, ku kishte edhe ajo ndau disa çështje kryesore që cilat na preokupojnë të gjithve, neve, vajzave dhe grave për të drejtat tona që pronësore dhe trashëgimin dhe me thënë në pronë. Njëkohësisht i pranishëm ishte edhe shefi i misionit e ULEX-it, zotri Lars Gunnar Vigemark, i cili po ashtu ka besuar dhe është në mbështetësi, dhe me thënë, misioni i ULEX-it është në mbështetësi kryesori këtij projektit, ku do të vazhdoj deri në, sigurisht që ndoshta 5 muaj nuk do të mjaftojnë për bedisimin dhe informimin mbi këtë çështje, sepse shumë herë flitet dhe shumë herë diskutohet, por që duhet punohet shumë në këtë drejtim, në mënyrë që vajzat dhe gratë të jenë, të mos e gëzojnë, dhe më thënë, si dhurat pronën, sepse ato e meritojnë, dhe më thënë, dhe e drejt e tyre, dhe më thënë, pronësia që është, dhe më thënë, si pas disa të statistikave, është vetëm 3.8% e grave e shfrytëzojnë pronën
e palyeshme domethën ka prindrit e tyre dhe sipas shumë statistikave dhe të gjeturave të shumë organizatave ndërkombëtare, po edhe ashtu edhe vendore, 73% të qytetarëve në Kosovë nuk janë të informuar rreth të drejtave pronësore. Andaj, për më tepër, për të drejtat dhe për drejtat punësore dhe të gjithë projektin sigurisht që Kiara do tjetë do të shpjegoj më tepër, sepse është fush kryesore e misionit e ULEX-it dhe që mendoj se përveç kësaj teme, misioni e ULEX-it sigurisht që ka zhvilluar aktivitetet të tjera të cilat janë të mirë, jo vetëm të vajzave dhe grave, por edhe të gjithë shoqërisë sonë Kosovë. Pa tjetër. Nërko, Kiara, pe sa kohë je në Kosovë? Sa u bë tashmë? Duket se po më kuptoni edhe shqip. Po, po, në flas shumë. Shumë mirë. I've been here since 10 years. Yes. Jam këtu që 10 vite. Dhe më duhet të them se për gjatë këtyre 10 viteve un kam parë edhe zhvillimin e kornizës ligjore. Dhe për këtë kemi folur dje me zonjën presidente. Kosova në të vërtetë ka kornizë juridike të avancuar, por problemi është se si të zbatohet ajo kornizë në praktik. Shumë ka të bëj edhe me mentalitetin patriarkal dhe kjo është të temë e kësaj fushateje. Ne duhet të angazhojmë si gra, ashtu edhe burra në këtë fushat, është përmendur edhe nga prezidentja, nga pjesëmarrësit e tjerë. Në konferencë tje, është më rëndësi që edhe meshkujt edhe burrat të përfshihen në këtë fushat, të punojmë për mentalitetin e shoqërisë sonë. Ky është problem në të gjitha shoqëritë, jo vetëm atë të Kosovës. Ne duhet të punojmë me të gjithë qytetarët, të angazhojmë ata dhe në këtë mënyrë ne do të mund të kemi zbatimin në praktik të kornizës ligjore që është e themeluar mirë. Siç tha Adelina, ne duhet të angazhojmë qytetarët në seanca informative që do të bëjë gjatë muajve në vijim dhe si misioni e ULEX-it ne vazhdojmë të mbështesim institucionet dhe OJQ-t e ndryshme dhe falenderojmë shumë për bashkëpunimin e tyre për arritjen e barazisë gjinore. Në lidhje me këtë, ne do të zbatojmë edhe fushat tjetër, për shembull, në këtë fushat specifike, ne shqyqojmë ndërlidhjen mes dhunës ekonomike dhe dhunës në familje. Do të hapim edhe aspektet e tjera, si dhuna psikologjike, si formë e dhunës në familje. Do të shqyqojmë edhe mbrojtjen e viktimave të dhunës seksuale. Ideja është që të shohim të gjitha format e dhunës gjinore përmes ndërsektoralitetit, ndërlidhjes që e përmenda më parë. Me hapësirë edhe për përkthimin që tjetë i qartë edhe për shikuesit biseda në studion tonë. Nërko, u përmend pra që edhe dhuna në familje, edhe dhuna seksuale dhe që shka tjetër do tjetë pjesë e kësaj fushate dhe tashmë duke qenë edhe në përfundim të vitit, mundemi me ndu pak se si ka qenë edhe vitit 2021 dhe fatkeqësisht kemi pasur disa raste, edhe të dhunës në familje, edhe të vrasjeve në familje, edhe të dhunës seksuale. Në përgjithësi sa shqetësuese janë për misionin e ULEX-it këto ngjarje? Well, first of all, let's say that së pari të themi se tër bota është prekur nga pandemia. Që nga fillimi i pandemisë në vitin 2020, të gjithë ne filluam të shqetësoheshim për mënyrën e ndryshme të dhunës në familje dhe ato që i kemi parë në Kosovë, por edhe në shumë shtetet e tjera, ka ngritje të rasteve të këti aspekti. Që ka ne sigurojmë është që t'i vazhdojmë aktivitetet tona të monitorimit, shohim se si institucionet vendore janë duke trajtuar rastet e ndryshme përfshirë ato të dhunës në familje, dhunës seksuale. Ne po ashtu jemi të angazhuar me zinxhirin gjyqësor, të shohim reagimin e tyre, shërbimeve të ndryshme, qendrës për mirëqenie sociale. Ne përpiqemi që të mbajmë një monitorim të afërt, të shohim vazhdimin e trendit, reagimet e institucioneve dhe të shohim mënyrën se si ne mund të t'i mbështesim të zbatojmë ekspertizën tonë.
Ne do të vazhdojmë të angazhojmë në këtë mënyrë. Ndërkohë, Adelina, do të dija pak për fushatën përmendet që do tjetë për 5 muaj aktive. Në qëfar forma është keni mendu me qenë vedisuse kjo fushatë për audiencë? Sigurisht, me qenë se, dhe me thënë, do të vazhdoj për 5 muaj të arshëm, dhe me edhe vitin e arshëm. Atëherë, ne kemi menduar që me njëherë, dhe me thënë, pas lansimin dhe të projektit, të minjer datën e arshme po e zbuloj tani, sepse është me 2 vjetor që do të jetë në bashkëpunim me Këshillin e Evropës. Sigurisht që do të kemi të pranishëm edhe zëvendësministrën e Ministrisë së Drejtësisë, zonjën Nita Latifi, po ashtu do të vazhdojmë tutje edhe me debate, me eventet të tjera, të cilët do të ftojmë sigurisht edhe nga shoqëria civile, me qenë se qëllimi dhe vedisimi nuk mund ndoshta të aplikohet vetëm përmes këtyre eventeve të cilat do t'i organizojmë. Sigurisht që kjo do t'jetë të përfshira të gjitha regionet, jo vetëm në Prishtinë, por në të gjithë Kosovën, dhe përmes ndoshta takimeve, përmes debateve dhe konferencave që do t'i organizojmë dhe panelistëve të cilët do të kenë mundësi vajzat të informohen më tepër rreth çështjes të drejtave pronësore. Kjo është, dhe më thënë, mënyra më e mirë e informimit dhe vedisimit, gjithmonë duke pasur parasysh që do të kenë edhe profesionistë të kësaj fushë në mënyrë që të shkëmbehen idet apo të diskutohen të gjitha preokupimet të cilat vajzat dhe gratë kanë, sepse unë e cekat dhe më herët, është një përqindje shumë e madhe të cilat ende nuk janë në DNI se çfarë të drejta gëzojnë, ose çfarë të drejta ju takojnë, sepse ne e di që në leqë, dhe me thëmë, gjithçka është e precizuar, por që nuk janë të informuar lidhur me këtë. Andaj, unë konsideroj që fuqizimi ekonomik edhe barazia gjinore janë parakushtet themelore për vajzat edhe gratë, edhe për sigurinë e tyre, sepse ne e dim që kur ta kem një pronë, e kem edhe atë sigurinë më të madhe dhe fuqinë më të madhe, dhe me thëmë. Mendoj edhe shpresoj që ndoshta jo vetëm 5 muaj, por do të ketë hapësirë edhe për shumë muaj të tjerë e shumë ditë të tjera të cilat do të kontribuojmë në ndërgjegjësimin dhe informimin e vajzave të grave. Ndërkohë, do doja të dija pak më shumë rreth asaj, rreth bashkëpunimit që keni me institucionet për të luftuar paparazinë gjinore, për të luftuar dhunën në familje, dhunën seksuale dhe të tjera. Jeni të kënaqur me gatishmërinë e institucioneve për të reaguar në të tilla raste? Well, let's say it's there is always a way to improve. And we always have ekziston mënyrë për përmirësim dhe për sa i përket dhunës në baza gjinore ka vend për përmirësim. Ky është në proces, në vijim sipër. Kosova ka bërë mjaft gjëra të mira duke pas parasysh që është një shtet i ri. Si që thash më parë, zhvillimi i kornizës ligjore të mirë, të duhur dhe institucionet e gatshme për inkorporimin e aty saj kornize, ne patëm diskutime me zëvendësministrën Nita Shala dhe ajo ka fuqizuar punën e mekanizmave për luftimin e dhunës gjinore. Natyrisht se mbetet shumë punë për të bërë përsa i përket trajnimeve, zhvillimeve profesionale, të gjitha institucioneve të përfshira në adresimin e këtij fenomeni. Çka kemi përmendur më parë, aspekti i dhunës psikologjike si formë e dhunës në familje është koncept ende i ri në Kosovë, kodi penal vetësa është ndryshuar në vitin 2019 dhe për këtë arsye aspekti i dhunës psikologjike është futur
aty, sepse institucione duhet të bëhen të afta për gjykimin e këtij procesi. Është proces, por është proces i mirë, sepse vije prej themeleve konkrete, themeleve juridike, dhe kjo e kombinuar me një koordinim të mirë, që është kyç, sepse gjithherë ne përmendim, kur flasim për dhunën gjinore, gjëja kryesore është qasja ndërsektorale, shumë sektorale, të gjitha gjësit, institucionet, duhet të koordinohen, sepse nuk mjafton nëse vetëm një institucion, vetëm një ofruesi shërbimeve, funksionon mirë dhe të tjerat performojnë më pak. Këtë, në këtë fush, ne e mbështesim, i mbështesim institucionet dhe shpresojmë që gjërat do të përmirësohen. Nëse kjo kombinohet me ngritjen e vetësimit të qytetarëve dhe punën për mentalitetet. Unë vërtet po shpresoj që të tilla aktivitetet, të tilla forume të përçojnë mesazhin që gratë, të cilat ndoshta janë në situata të vështira, nuk janë vetëm, edhe se kanë ku të adresohen, kanë ku të marrin mbështetje. Shpresojmë shumë që të jetë ashtu. Nuko, më bëm përshtypje edhe në faktin, edhe në fotografi që po i shohë që është prej eventit të mbrëmshëm, edhe sot ngjyra portokalli. Çfarë simbolike ka kjo ngjyrë për këtë ngjarje? Është... We can talk. Në fakt, ngjyra portokalli tregon qeltërsin dhe një ngjyrë e cila është kundër dhunës. Mm-hmm. Më thënë, kjo është si simbol, ose edhe një ngjyrë që prej, dhe më thënë, prej kur është filluar kjo pushat, dhe më thënë, 16 ditë të aktivizmit, kështu që sigurisht që me atë jara do të shpjegoj më tepër e të ngjyrës dhe simbolit të kësaj pushate. Yes. Yes, no, like Adelina already mentioned. Po, si që përmendi Adelina, ngjyra portokalli e karakterizon fushatën që fillon me 25 nëntor dhe zgjat deri më 10 dhjetor. Ky vit shënon 30 vjetorin e kësaj fushate, 30 vite të angazhimit të aktivistëve, projekteve të drejtave të njerëzit për këtë çështje, dhe ngjyra portokalli e ka karakterizuar këtë fushatë përgjatë këtyre 30 viteve. Në këtë aspekt ne e shohim simbolikisht edhe ndryshimin me portokallit të ndërtesave. Ne në EULEX e kemi ngjyrosur dhe institucionet tjera po ashtu. Kjo karakterizon dhe simbolizon fushatën për çdo vit. Some of the quotes was that this the shumë se fillova të flas anglisht, por dhe shumë institucione, madje edhe kuvendi i Kosovës është ngjyrosur, domethënë me ngjyrën portokalli në mbështetje të fushatës 16 ditë të aktivizmit kundër dhunës, e po ashtu kemi parë edhe shumë institucione të tjera, bibliotekën dhe gjithku në botë ku e kanë kategorizuar se let's make orange the world. Kështu që mendoj që përveç kësaj, unë mendoj që të punojmë dhe të vedisojmë dhe të informojmë sa më shumë të gjithë, jo vetëm vajzat dhe gratë, por edhe burrat, sepse nuk mund të vedisojnë vetëm një kategori e njerëzve, por duhet të vedisojnë në masë të madhe në mënyrë që gjithë së bashku të i gëzojmë të drejtat të cilat në takojnë. Është pa dyshim ajo që tha edhe Kiara, që është punë ekipore, do të thotë. Duhet patjetër që të gjithë mekanizmat të punojnë mirë për të pasur një sukses. Unë të falenderoj shumë, Adelina, faleminderit Kiara që ishe pjesë e programit tonë, edhe shpresoj që kjo fushatë, ashtu si ngjyra portokalli, që është një ngjyrë që bie në sy, të bie në sy edhe në veshët e duhur, edhe të bëjë diçka për ta tejkaluar këtë situatë të vështirë për familjet tona. Faleminderit shumë. Faleminderit për festën. Ishte kënaqësi. Faleminderit.